Iade, mancisi, për sot, njësi sos me spica, kështu pak domate dhe bukë integral. Dhe më thonë, një fantazi për Sunday, një mëngjes dhe... Ja, ku jemi, përshëndetje, përshëndetje, happy Sunday dhe happy vlogging days in the fall, September. Kështu që ja, ku jemi edhe sot këtu, edhe po fillojmë nga dhoma e ditës nga mëngjesi dhe sot kemi një, si që kom thonë edhe dje, një video shumë për të ngrënë, kështu që kemi fillu nga mëngjesi dhe të shohim shumë gjëra për të ngrënë deri tek ëmbëlsirat e bukura, tortet e gjitha kështu. Dhe nesër do të festojmë së bashku. Pra, shpresoj që ju pëlqen edhe kjo video sot, si ju pëlqen edhe video të tjera dhe s'po shikoni dhe do të shikoni edhe këto video. Kështu që po fillojmë edhe e vazhdojmë. Se këtu kemi boranie që janë duke u bërë dhe apeti a muj me hapak shiko se sa të mira të bardha në sikur ndoshta ju nuk i keni patje si dhe këtu kemi mish copa që do të bëhet një gjell tjetër këtu do me thonë dy gjilla shiko se këtu se sa mirë edhe mishi pak me vja do me thonë që i vy njerëzve. Po duhet do alë diri në qytetë me bilje diqka edhe sot e dile të këqyrim a po muj me që su diqka vetëm kushtu të rrugës të dhe jam duke bëhet telefonin e me monit kamera videot po mushën edhe të shohim se sot si po e kalujnë në këtë ditë ja pra është gati 90% në të një edhe po dalim. Shini që të pëmë, sa interesant, me hi për funi sajna. Kështët, shumë interesant futu këtë. Dhe ja, ku jemi? Jemi duke shkuar me bilje diqka edhe jam këtu pra dhe i në qytetë edhe du me shku me këshu që telefon që ka po më hamë pare shumë a o lidh me 3G a qa ka se di po të shohim pastaj shkujem bëjmë dyqan. Ku jemi në shtëpi më në fund kesh e ndolla që atëfar 3G a që isha jo që haj ki pare në telefon shumë edhe a njëri aty më tha që e kom nalë është okej dhe irda në shtëpi tani nxit me të shkurta jemi dhe poshtë këtu trenirë ka më këtë javëshirë kurse tani po fillojmë me gatojca dhe është më duket një torte do ta bëjmë dhe të shkojmë të shohim se qa po bëjmë me atë torte si pe bën atë torte mami dhe nëse ju pëlqen mereni, nuk e di, ndoshta recetin krejtë se si jom programi recetave, po paka shumë një tregu edhe tortën. Kështu që, vazhdojmë të shumë apë ju pëlqen tortja. Ja, ku është edhe duke u maru pjesa tjetër e tortës, ose një punë ka përfundu, kështu. Ku është e libri i torteve, mbëlsirave, kështu të ka plotë. Ja, ku është edhe pjesa e parë e tortës, dhe më thëmë përumi i parë, është lëmë muftofë dhe e është përumi i dytë, sot shumë gjëra për me ngrënë edhe me bo. Me bo arët, këtu në këtë maqinë, por në ashtë ta me shtypë në mëre, hej, se këtu po dalin jashtë. Shikëm, me këtu, të mirë. Për tuarte. Këmë të vete barë në qumështi dhe me bërë në margarina në qumështi vëj në në kare në shumë qëra. Êshtë ka përfundu kësë sosi këtu dhe bashkë me këtë brumin e dytë ose kanë për torta. Qiko, të shti brumat ndohën për gjyst, të dyjat edhe kjo, edhe kjo tjetra këtu, edhe mbushën me atë kremin. Kështë të pra. Dhe kështë e se sa e mirë është bërë dhe shpikë. Dhe shkur në mbushët kjo, bo të ma një torte e mirë, këndshme. Shikon se sa interesant është kjo pjesa poshtë
në o pjekë më duket mirë, në më dhënë një pjekë e mirë e këndshme këtu, kjo, edhe kjo tjetra këtu. Ta është edhe kjo kur prejt, një torte me 4 kate kështët. Ka. Sa mirë, më thonë në këtë kremin, qitë kakao edhe ora. Ora, e pështë bukë shëzis? Në të në qokoladën si e ka qita. Qokoladën e qita për një tjetër. Aha, okej. Me dhe si. Ja, ok, kemi tani brumin e zi këtu të ndarë për gjysë, shika. Dhe këtu i bardhi. Dhe kjo është bërë me një pjekje fenomenale. Shumë e mirë, me të vërtet për duket shumë e mirë. E pjekën e mirë, shumë. Na. Super, që sa e që shtët mire ki po që? Shtët super për duket. Den që sa bukurë dhe më thëndë, brumi i bardhë. Brumi i zi, brumi i bardhë, brumi i zi, ta shkon bardhë, zi. Apo? Mas din bardhë. Fili bëjkaft. Ate. Brumi bëjkaft, fili bëjkaft. E të më thëndë një ka një, një bardhë, një të zisë. Shtëra ka për zi, do ka një me margarinë, kjo. Tu? Dhe qokolada këtu cila është duke shkri, për mja bu për mi kështu, pak me bajmë duke t'i ka qitë. Kjo për mija, po? Një në brumë e bojnë, ata është zeskri. Ata është kush brumë i borë? Po. Me më thëmë me qëto, për që ata i dove për gjyste. Edhe mas një për mi arat. Me ndy me ato, a s'kina një si trafsh kështët me thiko se me dishka. Në shështë kjo e bardhë, edhe kjo bu e zesë prej qokoladës. Në fe po farmojnë tortën! I me që shrupo e zis, ta shte në të isha t'ku jo në dy pruma. Qërë sa miro, po ta shte e bardh e zis. White, black. E veni, këtu si ki prej, a? Si ti përsh... E ki bo një vi, më duke të naltë, është. Një e këmë për dyja. Si ti. Kjo krem shumë e mirë u bo me qëkullatë, ja ki qitë. Ta është, a për të bardhën atë zezën? A për mi? Aaaa, ti e ki qitë një ashtë një kështë, dhe më thënë, pëjtoj shë a që kemi e qitë në dyjat njëtë në kështë. Ku është aja bishti? Aha, po... A pishe, të këtë është me e mua dhe. Sa më po krupo. Qërë, në gjirat. Ta është lyhet me të bardhë. Që ta është e që lyhet me të bardhë. Interesant fërbët. Me të bëjkaft. Me të bardhë. Bardhë e bëjkaft. Nëjse kjo brumi për tutë mja në qita për të bëjkaft për mi. Qërë që shabu. E pëse e lyve dhe kënit, kur e kështë qitë krejt. Qërë e kështë qitë bardhën, zezën, përmë, të është bardhën. Qëte e bardhën, e zeza, e bardhën. Êshtë të reke më këni, në? Hej, të reke më këni, brumin. Këtë. Ta është për e lynë me të sezën, a? E bardhën e sezën. Që ta është e sezën, përëmë. Përëmë. E dhe fët e bardhën.
Então, és para mim que estou adiado, que eu te mato? Aí, ó. Para mim, vou olhar à mano. Sim. Só me. Você tá achando que é fundo e desce isso? Super. Boa moda. Que atroxas, né, húngaro? A dar os ter onda, pô. Ió. Corta atrás. Mas que parzinho que é? Daqui é fundo atrás. Finisce, vetëm pak do të me hynë vizhider për muftofën edhe mi a qitë pastaj orat për mi, mi a shiko gjithë kjo torte që e për cjellëm shiko se sa e mirë është për ka që ishe sa dhe tortja kam thënë që sot kemi shumë për të ngrënë kom të një dy kiksa magic lemon dhe më thonë krem edhe limon këtu dhe më thonë kjo keksi dy copa mrena dhe më thonë kjo vija me dy copa këtu mrena e njëta gjë si dhe multisola një sok shumë interesant dhe i mirë si dhe këtu pomarojmë një gjë me orez me rice edhe qumsht milk dhe më thonë shiko se sa e mirë kështu dhe shumë gjëra për të ngrënësët i me bo të aman kuzhinjërësët shiko se si qenka kështu si keks me 3 keksa dhe 1, 2, 3 edhe kështu edhe kjo e limonit O kam dhe ndo koka të shka nuk e di edhe sot do më thonë nëse i kini këqyr edhe atë ditë më nxes këmë që nora gjatë kështë tani është 4 e gjys apo 5 në bas dite dhe janë të vjo duru mës me pi një medicin apo një hap po që ja kështë të nështë të bi pak me pushu me flet dhe të shohem ato të kalon apo ju po. Pepi një gjys paracetamol dhe edhe pastaj po pi kështë që të shumë kam po edhe një specialitet tjetër. Ato që i kemi e po me rice edhe me milk, ka përfunduit, s'finish edhe të këshyrim se si është ai dezert. Ja, ku janë dhe këtu me rice edhe me milk. Kështu të pra, si kështu sa të mira e mbër, i kemi qitë në këtu si pjata të vogla, kështu të për shërbim, edhe super pëdukën, kështu shika. Kom qitë tani një qaj, pasi flejta, ora është 19. Ja pra, ku jam? Edhe unë këtu, më ka kalu kryt, po të ti një qaj kështët, tani këtu në dhomë vetëm. Edhe jënë të bua tje akuma, sene për me ngrat, i këshira më të ikë, sot që më gjona për me ngrat. Kjo është edhe gjithë kjo video që për 11. Many things to eat, me të vërtit kemi shumë gjëra për të ngrënë dhe sot jemi me kuzhinjer. Dhe vazhdojmë edhe njësër të këshyrim se qa kemi. Është më duke we celebrated in September dhe do të festojmë së bashku. Kështu që kjo ishte edhe kaq. Pra gjithë ju që i pëlqen videot e mia
Pani like, edhe bani subscribe për mi po të qita vite të mija në kanalin tim në Alexander Video. Dhe kjo është pra, këtu janë vlogit e i September dhe jam i knaqët shumë që po i bëj dhe po i shikonim. Thanks for watching edhe një. Dhe vazhdojmë kështu së bashku, të shohim deri kur do të vazhdojmë edhe me këtë ditë, me këtë vlog i ditës kështu September. Me siguri do të kemi edhe Oktober për Halloween edhe kështu. Tung tung dhe vazhdojmë me video tjera, sa i përket dhe kësa video, kaq tung. See you later tomorrow.